Cred că mi-e las. O secundă, că doar le-a spus scurbune. Cum spui de atât, ce lăche? De ministria për palë dje, ka qitë një shkresë që thotë që është kundër ligjore. Spari, falenderoj gjitha mediat të cilat kanë pas një interesim sot dhe që të bëjnë publikimin e ditës së sotme, ku ne e dërzum presidentit peticionin, i cili kërkum prej ti që të merë në iniciativë dhe këtë peticion të dërgon në Kuvendin Republikës Kosovës, si organin më i lartë i shtetit Republikës Kosovës, dhe po presëm që vendimi i cili do të merret për Mitrovicën të jetë sa më shpejt, për arsye se ne qytetarët të Mitrovicës jemi bukur shumë të zhgënjur mi proceset s'le të kanë kaluar ka gjatë dhe nuk procedohet në Kuvendin e Republikës Kosovës kjo kërkesë e qytetarëve të Mitrovicës. Ju e dini shumë mirë se qyteti Mitrovicës është nda pa drejtësisht, pa dëshirën e qytetarëve të saj dhe po vunë qytetarët të saj duke ditur se janë 15.000 banuar të shpërngullën nga pjesa e Veriut dhe janë refugjat në qytetin e vetë me pa mundësi që t'i kthejmë prej institucioneve të cilat i kanë krijuar vet organet dhe ne kërkojmë që pushteti lokal i cili ka qenë për ndarje t'i kthehet në herë statusi ma pashëm i Mitrovicës për arsye se tanit pjesën e Veriut e udhëheqin strukturat paralele dhe ne si shteti Republikës Kosovës nuk guxojmë më lan këto dhe ne kërkojmë nga Kuvendi i Republikës Kosovës që sa më parë të procedon në kuvend dhe do të shohim se cilët janë ata deputet që nuk të votojnë këtë iniciativë të qytetarëve. Mjaft më me këto përplasje mbrana kuvendit dhe institucioneve, po të bëhemi bashkë për të mirë të qytetarëve dhe kërkesën e qytetarëve ne e dërzum, e kemi dërzu edhe në qeveri, e kemi dërzu edhe në kuvend, taj të dhe në presidencë, e unë e kam dërmand këto ditë të dërzoj edhe në përket grupët parlamentare, cilat janë në Kuvendin e Republikës Kosovës, që të kanë për gjithë shumë kërkesën e qytetarët Mitrovicës. Përja bëjmë dije edhe kryeministrit, edhe ministrisë për shtetit lokal, se Mitrovica është e bashkume. Edhe këtë nuk kom asni dilemë, dhe ja do tjetë fuqishme e bashkume, dhe kjo sa ma shpet që është e mundur mënyrë administrative, shtetërore, të që fuqizuat vendimi ma pashmë është ma mirë për të gjithë, kurse kjo a do ndodhë, a e prekro, dikush është e prekro, është shumë pak e rëndësishme. Mitrovica është të bashkume, do të jetë të bashkume dhe në fund. Qëndrimi i presidentit ju e dini shumë mirë, sa e ka prekruar këtë iniciativë, jo vetëm presidenti, por me përjashtim të kryeministit gjithë liderit. Edhe kryetari i kuvendit? Po. Një padrejsi që ju ka bërë qytetarëve të Mitrovicës dhe me atë vendim që e kanë marrë në atë kohë, e kanë dëmtu qytetin e Mitrovicës dhe qytetarët të saj, ne po dojmë një përmirësim dhe kjo është shumë e thjeshtë, shumë normale, shumë njerëzore. Dhe unë bëj ftesë dhe pejtuit që kryeministri të merë me seriozitet këtë, nuk kena këtu pas seriozitet, po kemi me seriozitetin më të madhë dhe mos më detyrohen me shku më tutje, po le të shkon në mënyrë procedurale, mënyrë normale, mënyrë njerëzore, mënyrë ligjore, që këtë kryet një herë e përgjithmonë. Çdo herë marrë vendim me qytetarë dhe qytetarët, unë do t'i pyes çka më tutje, por një herë jemi në për institucionet që dhe të rritohë institucionet më të lartë të shtetit dhe ta e të shumë se që ka për me epin përgjegjë atëm, bas përgjegjeve tyre, na do të marrë me vendim.